أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم زدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. صدق الله العظيم. Shkoj jeta për mu, zemra më është nëzi, gjunahet më kanë mblu, tu e ndjek dunjan, u më shtrova, Allah u të rob, sun ju bëna. Ndjek dunjan, u mashtrova, Allah u të rob, sun ju bëna. Këta si slotum, kur për Allah, as baljen, se gjdes karan.
shpejt ta është po qana Allah të rob sun ju bana vjet I kën shpejt ta është po qana Katret shumë sultana Unë Allahut ropës ju bana Kjo të katret shumë sultana Unë Allahut ropës ju bana Ja vla puna, vla për ahiret, se e gjithmon kjo bot, kur kujtë si kam bet, dyme tra që fin, është kjo dynja, Allah u të rob, qish mos me ju ba. Që fin është kjo dynja Allah të rob që shumos me ju ba Gurbeti Mora rrugën shkova në gurbet të zi Në përcolin nëna me lot në sy, në gurbet në një vend të huaj, me trup e zemër shumë pëvuaj. Për ty zemër ati që të rënkon, pa ty a veç të që më mungon. Me zemërim goja ime të thret, dashuria jote në zemërën ti me troket. Zemëra ime troket të tingëllon, vendlindje në bukur e kërkon. A veuim me lule plotaron, Ty të kam zemër, ty të kam pronë. O, vendlinja ime, për ty ju përmalova, a ty u linda dhe u rita, a ty u gëzova, të mirën e të keqen e përmalova. A ty kë nëna më përkundi qelin ljule mali, në atë vend të bukur ku bin ljule behari. Shkova në gurbet ku qëto gjë ishte ftoht, o, sa shumë më merë mali për atë dhe unë ngroht. E lëshova vendlinjen më arum ljule blini, Erda në mërgin me lot piklimi, që është më i keqe se pelimi. Oh, sa i rënd të shky mërgin, për çdo mëngjes herët në adin, me zemër të thyrë mendoj për vendin tim. Mendoj i për motër e vla, për bab e nën, që s'jemi bashk buk me ngran. Mërgimi mund të jetë një rrug me plot ersirë, nëse nuk mendon për kombi dhe fen tanë të mirë, Nëse për komb dhe fe punon, ti mund të zhvillohesh, për ndryshe shumë shpejt mund të asimilohesh. Nuk shkohet në mërgim, vetëm për pasuri. Prioritet të jetë dituria që të kesh dobi. Pasuria fitohet, por shpejt mund të haxohet. Vetëm me dituri, pasuria mund të shtohet. Për ty mund të jetë edhe shkatruese, nëse mendon se pasuria materiale është fituese. Kur të shkosh në mërgim, ti atë jetë prioritet, të bush punë mira, vetën në rrugë të vërtet. Mëso e ledzo mos të shkoj koha kotë, se ditorin do të kesh për herët qëto motë. Mos shko në rrugë të gabuare në diskoteka, por mëso merdi edhe ndërto biblioteka. Për ditorin shko ku do që të jetë në këtë botë, edhe pse për vendin tëndë do të derën lotë. Të mësosh diturije të bëhesh i zgjuar, bënu djetar me vlera që botës mi treguar, se vendlinja dhe familja i të është të shmuar. Në mërgim, vetëm me dije bëhesh margaritar, dhe me kontribut
për familjen dhe kombin shqiptar, vyrtytet dhe veprat e islamit duke i zbatuar, mërgimi për ty do t'jeti lehtësuar, ku do që të jesh vetëm Allahun adhuroje, se vetëm ai me të mira ty do të begatoje. Ju falënderit për një gjithë. Ore sunet kujtoj me mal, ti që të patë mi man, prej kur nga kjo bot ke dal, Bilalis të rejtë zan. Prej kur nga kjo bot ke dal, Bilalis të rejtë zan. Kur ngritem të jap e zanin, malën gjimi më ka plon. E gjithë kjo bot pare sulin, vetëm shpirtin më ngushton. E gjithë kjo bot pare sulin, vetëm shpirtin më ngushton. Ja Rasul Allah, ja Habib Allah, ja Rasul Allah, ja Nabi Allah. Vjen Omeri me Ubejdin, Elusin me lot në sy. O Bilal thire e zanin, letë gëzohet ai nebi. O Bilal thire e zanin, letë gëzohet ai nebi. Ja Resul Allah, ja Habib Allah, ja Allah, ya Nabi Allah. Për mbi kutë Bilalin sham, zërin e tin malën gjim. Gjdo as hapë tani loton, nga kujtimet që ju vin. Gjdo as hapë tani loton, nga kujtimet që ju vin. O më i dashuri muezin, dasht Allahu në Keuther. Ta thëras është i ezanin, kur të shohësh atë pejgamber. Ta thëras është i ezanin, kur të shohësh atë pejgamber. Ja Resul Allah, ja Habib Allah, ja Resul Allah, ja Nebi لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين اللهم اجعلنا من عبادك المتقين يا رب العالمين لفدريمت فلندريمت تقوين فتب كريوسي التجسيس
Dersa përshëndetje qofshim i të dërguarin e ti, Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, mbi familjen e ti, mbi shokët e ti, edhe mbi ata të cilët e ndjekin apo e pasin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. E nderuara kryesi e xhamis, i nderuari Fadil, i nderuari poeti jon i njohur Ahmeti, të nderuar xhamat, të nderuar rinist, të nderuar agjiler, të nderuar motra, të nderuar ata të cilët na përcjellin nëpërmjet apo direkt në faqen e xhamisë Drita, të gjithë ata edhe juve më lejoni t'ju përshëndes me një përshëndetje të ngroht, me një përshëndetje të xhennetit. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Paqja dhe mëshira Allahu xhelleshanuhu qoftë mbi ju. Vëllezër të dashur edhe motra të nderuar, kam zgjedhë një temë që ndoshta dikush e ka parë, është një temë që ka nevojë trajtohet, po inshallah së bashku që jemi sot ne të buën këtë xhami, do të mundohemi sa do kudo pak për afërsisht ta sqarojmë që të keni një huri në tarqme. Tema është si në formë pytje, qka është ekstremizmi? Do të shihni definicionin e ekstremizmi, do të shihni argumente rreth ajeteve kuranore, do të shihni shembuj shumë të bukur nga pejgamberi ynë apo njeriu më i mirë në rruzullin tokësor, edukatori më i mirë në këtë rruzullin tokësor. Do të shihni se Islami apo feja islame si e lufton ekstremizmin. Vëllezër të dashur, kohët e fundit ndëgjoni si shpesh lloj-lloj etiketimesh që nuk ka nevojë për ata njerëz që janë të bindur, ata njerëz që janë të sinqert, ata që kanë iman të fort, ata që i besojnë Allahut me bindje të fort, nuk ka të bëj me ekstremizm. Ekstremizmi është një dukuri që ka marr hof edhe një pluhur i madh në shpër, edhe jam veshin feve. Ju e dini se Islami nuk daton prej kësaj prej shekullit 17 apo prej shekullit 18-19. Islami daton prej njeriu të parë, prej Ademit alayhi salatu wasalam e deri te Muhamedi alayhi salatu wasalam, me legjislacion të ndryshëm, ku se cili nuk kanë pas, dhe thote se ligjet të njëjta, por ligjet i kanë pas të ndryshëm. Por prej atërës,
E deri në këta, në këtë shekullin pak, që i thujnë shekulli interneti, dalin të dokuri që nuk ka nevoj besimtari që të meret me atë dokuri. Çdo herë duhet t'i shmanget këtine etiketimeve, këtine emrimeve, duhet çdo herë besimtari t'je se i gatshëm edhe t'largohet për këtine dokurive apo etiketimeve që ne sot do të flasim. Ekstremizmi do të thotë, si pas dietarëve të njohur, dhe më thonë që jam mundu të vamarë dhe thotë se mendimet e atyre dietarëve që na trajtojnë shumë bukur këtë ekstremizm. Ekstremizmi do në thotë pritje për të bërë kërkesë e për të bërë vepra që e te i kalojnë masën. Do të thotë se njeriu për asaj masës që e ka, dënë të i kalojnë për asaj masës. Kjo është ekstremizm. Një dietar tjetër thotë ekstremizmi është pozicioni në pikën më të lartë nga qendra. Çka kuptojmë? Qendra është edhe me argumentume, me argumente të sakta, këta njerëz çka bëjnë, dalin për asaj qendrës. Apo siç na tregon edhe Imam Kurtubiu, është një dietar shumë i lartë, edhe ka bërë tefsirin apo komentimin e Kuranit në gjuhën arabe. Për afërsisht 20 vëllime ka bërë. Është egjiptas, edhe aje ka thonë një definicion shumë bukur që ne të marim sim për këti definicioni që e thot Imam Kurtubiu. Imam Kurtubiu thot kalimi i kufive. Shifni sa bukur thot vëzë. Kalimi i kufive, ashtu si e kanë kaluar jahudit edhe krishterët në lidhje me Isaun alayhi salatu wassalam. Këto ishin disa definicione që ne duhet marrim sim. Definicioni shumë i qartë ishte që ne mos dalim prej suazave të islamit, vëllezër. Po të ngelim në ata që jenë të argumentume, që i kemi ajetet kuranore, edhe që i kemi hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shihni, vëllezër, nuk është mbytje vetëm ekstremizmi. Nëse e marim me një anë islamin, nënën tjetër krejt këto grupacione, t'jeni të bindur se islami lufton krejt këtë gjëja që janë ekstreme. Islami i lufton. Me çka? Me argumente. Ata mendojnë se me këtë ekstremizëm do t'ja arrin qëllimin. Jo, vëlezër, t'jeni të bindur se ata do të dështojnë këtë botë. Por Allah nuk e kuptojnë. Nuk mundet me gjëja ekstreme njeriu të përparon. Nuk mundet njeriu me ekstremizëm shkoje përpara në prosperitet. Por me ekstremizëm çdo herë do të jetë pas. Edhe pse mendon se shkon përpara, çdo herë do të jetë mbas. Pse? Është kundërshtim me Islamin. Islami e lufton ekstremizmin. E lufton terrorizmin, e lufton vehabizmin,
e lufton selefizmin, e lufton tekfirizmin, edhe etiketime qera që do të vinë në të ardhmen, islami është e përballë këtij njerëzve. Islami do t'i luftojë deri në pikën e fundit. Pse? Secila e ka definicionin e vet. Secila e ka definicionin e vet. Por unë u them ata njerëz që duan na koma të kenë njohuri më të thella rreth këtyre grupacioneve, le të lexojnë pak këtë vezë. Le të zgjohen prej gjumit. Le të zgjohen dhe ta shohin të vërtetën. Se islami nuk ka të bëjë me ata. Vetëm se ata çka bëjnë, duan ta njollosin islamin. Duan t'ja veshin islamin. Duan t'ja veshin se islami paska bazat të terrorizmit apo të ekstremizmit. E kundër të ashtëvez. Nuk mundet një islam që Allahu Gjeleshanuhu është burimi, themelori islamit, edhe të jetë me ekstremizm, jo vëllëz. Duhet një herë për gjithmonë të shmangemi këtine etiketimeve. Një herë për gjithmonë të themi lam të mirë këtine ekstremizme. Pse? Nuk ka të bëj me islamin, jo vëllëz. Allahu shumë qartë në tërgonë. Se kush e kanë tepru? Kush kanë mrinë derin s'ka i shmëri? Allahu Gjeleshanu mu shumë bukur thot, Bismillahirrahmanirrahim, Kul ja ahlel kitabi, La taglu fi dinikum, Gajra l'haq. Allahu Gjeleshanu i thot për nga merit sallallahu aleyhi ve sellem, i thot njeriu të më të mirë në këtë botë. Çka i thot? Kul, ja ahlel kitab. Thuaj, apo thuaj ju atyre, kujt, i thtareve të librit, la të ghlu fi dinikum, mos se te proni në fen tuaj, jashta të vërtetës, gajra l'hak. Çdo herë të vërtetën duhet me fol vëllezër. Pse? E vërteta është në islam. Ku e kanë tepru do thotë se jahudit edhe krishterët. Këtë duhet me ditë edhe ju vëllezër. Teprimi të ata është te Isau alayhi salatu wassalam. Çka i thuajn Isau? Ç'kjo është problemi? Që duhet zgjidhet. Jahudit i thuin Isaut alayhi salatu wassalam biri lavires. Kjo te për fjallë. Krishtent i thuin Isaut alayhi salatu wassalam zot, apo biri i zot. Kjo anë kundërshtim për. Për atë shkak Allahu Gjeleshanu u tha atyre qka, mos se te pronin fen tuaj, gajra l'haq, jashta të vërtetës. Thuaj një të vërtetën, se kjo e vërteta është në Kur'anin famëlar, apo si që thujnë krishterët, se Allahu Gjeleshanu hu është në Trinitetë. Kjo është gabim. Para mendonit kishte Allahu Gjeleshanu hu ortak. Ku shembu e shembu i kemi në këtë botë. Mos mendon dikush se jemi kundër atyre vëllezër. Jo, islami është e paqes edhe mbjell paq, edhe kultivon paq, edhe në tashmen do të kultivon paq. Asë njëherë në kundërshtim nuk vjen. Ato i konsideron prapë përsëri si i tharë të librit. Shif, Allahu Gjeleshanu i konsideron prapë përsëri si i tharë të librit. Pse?
Edhe Musaj alayhi salatu wasalam, edhe Isau alayhi salatu wasalam kanë pas shpallje. Shpallje kanë pas. Librat i kanë pas. Të vërteta kanë qenë. Mirë po, ajo e vërteta është bon, jo e vërtet. Po marë parasysh. Ne do t'i konsiderëm si ehli kita, i tharë të librit. Por një muslimon nuk ka të drejt të akuzon asë një tharë të librit. Leta kenët problemin ata, mirë po shifë kuroni në i tregon neve, se ekstremizmi daton pak më herë. Daton pak më herë. A më shifë një pengaveri alehi salatu selam si i lufton këta njerës që e teprojnë në islam. E di shka u thotë. Shumë e shkurt, mirë po tre herë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. Tre herë flet pejgamberi alayhi salatu wasalam, është edhe transmetimi i muslimit. Nga Ibn Mesudi radiallahu anhu. Helekel mutenet ti'un. Tre herë ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam. E dini që ka të thot. Të shkatruar janë ekstremistët. Të shkatruar janë ekstremistët. Të shkatruar janë ekstremistët. Nuk e thom unë e vllai dash. Shifni kush e thot. E thot i dërguar i Allahu të leshanu njeri ju më i mirë i kësaj botës që ka qenë, që edhe nuk do të ketë më mirë sa. Kure ka thonë këtë? Para 1400 vjetë. Shif, na vinë se prirje ka pas për nga mere alehi salatu o selam se do të të nëmtashme do të ketë këse njerës. Që ne nuk mund të paramendojmë si qka mund të bëhet mas 1400 vjetëve. Që kjo është e islam? E vërtet. Në tregon edhe në paralajmrime. Ne i ka bëhë për nga veri alehi salatu sa. Paralajmrimet ne i ka bëhë dhe thote se që ne të vetëdijsohemi edhe mos të bëjmë prej e atyre njerëz. Të kemi kujtesë vëllezër. Tjeni pakës mët gjallë. Nëse ndigjoni dikundi se bëhet ekstremizm, largohoni me një herë, vëllezër. Apo ju rinisë që jeni këtu, se kjo bëhet duke kaloj e juve. Po tjeni të bindur, se këtine etiketimeve të largohen. Një herë për gjithmonë. Ska të bëj me islamin. Vlezër, të kishë pas diçka në të ndra të regon të Allahu ose pejgamberi alayhi salatu wasalam. A e di se edhe ti në shpinë të ndë, kur e te prosh ja me fjalë, ja me punë, a bohet një monotoni në shpinë? Bohet, normal është e kjo. Njeriu kur e te prone në shpinë e vete se du njerëzit pasaj. E urej njerëzit. E te pron, me qka? Me goj, me fjaj. Qka mund te prysh? Edhe me vepër. Se ekstremizmi është edhe me goj, edhe me vepër. Për atë qka të kemi kujdes? Edhe në shpisish, si krijetari i shpis, mos ta te prysh. T'jemi pak ma vigilentë. Ma të kujdeshëm, ma të matur, ma të kontrolum djemi, ta kontrolum edhe vetë vetën qka flasëm. Për ashkak, duhet me idhën rëndësi, vëllezër. Pasaj, lindi shumë probleme.
A e shikni vlezër, ekstremizmi pjell ekstremizëm. Vazhdon prapë përsëri me ekstremizëm, pjell ekstremizëm. Nuk mundet të thotë se të ndërpritet, ajo do të vazhdoj. Por ne si besimtarët jemi pak kujdesshëm nëse. Ta kontrollojmë vetë vetë. Ta kontrollojmë për shembull familjen. Ta kontrollojmë fëmijën. Ta kontrollojmë djalin. Ta kontrollojmë vajzën. Se mos mendon dikush se vetëm te djemt është ekstremizmi, jo edhe te vajzat është. Se dia keni vërë. Ata që kanë në Facebook, shifni aty se ka edhe ekstremista, jo vetëm prej meshkuve, por e ka edhe prej vajzave apo grave. Kjo është mbjell. Kjo është mbjell, por fat keq. Është mbjell të rinia jonë. Duhet njëherë për gjithmonë t'i themi lëmtumi kësaj vajze. A kemi argumente tjera? Plot argumente kemi, vëllezër. Shihni çka thot pejgamberi alayhi salatu wasalam. Dy lloj njerëz nuk do të arrin shefatin tim ditën e kiametit. Dilo njerës nuk dhe të arin shefatin e pejgamberit alayhi salatu wasalam ditën e kiamet. I pari cili janë vëllezër, i pari është kryetari apo dhe hetësi zullumqar tiran. Kinë dërmjetësim të pejgamberi alayhi salatu wasalam s'ka. I diti kush është? I diti është ai që e tepron në fe. Hadith autentik, vëllezër, që nuk duhet dishojmë. Udhëhet si tiron e shifni çka bën. Vetëm shkatron. Por edhe ekstremisti keni dro se dhe ata shkatrojnë. Shkatrojnë një familje, vëllezër. Shkatrojnë familjen e tyre. Edhe më në fund nuk mund t'i arrijnë qëllimin. Kjo është problemi. Që duhet atyre njerëzve të sqarohet. Të tregohet e vërteta. Tu tregohet e vërteta. Edhe çka dëshmojnë për të tjerët. A kurse vetë largohen pastaj. Qishë sa buku në thotë për nëme. Dëshmojnë për njerëz i tjerë, kurse kur vinë puna, mi njerë ata largohen për atyre. Të jenë të rezikshëm. Të rezikshëm jam dhe zë. Një shembull bukur, a sidomos për rinin e sotit. Ka pas një dialog mes ekstremismit edhe një dietar. Ai dietar ka qenë nivel shumë të lartë. Mirë po ka vdekë. Muhammed Mutawalli Sha'ravi, egjiptas ka qenë, por në tregon një rëfim shumë bukur që ta shini edhe ju qëfar dialogi kanë pas. Këta ekstremist vetë veti ju e bojnë ekstremizmi. Ska bas. I tregum në argumente. Bas nuk ka askun. Vetë mbjellin ekstremizmi, ose va mbjell dikush tjetër, ose shkon në ato grupacionet për shembull që e marrin ekstremizmi.
Kjo është shumë e keqe. Polemikën që e kanë bënë dietari dhe ekstremisti. A e dini çka i thot dietari ekstremisti? Thot, si mendon ti? Për në gjypë mendojnë. Jo këto vendet tonë, para mendoni. Thot, nëse e shen një kafeteri, apo një restoran, apo kafeteri të natës, që mund të kjetë edhe alkohol edhe harome aty. I thot, çka do t'u boshe atine? Thot, do shkushëm t'i shkatroj kretë. I thot pastaj, po këta njerëzi që jënë, mrenda, shejtoni çfarë dëshire ka? Thot, normal, se shejtoni i ka edhe ato do t'i shtifutën gjenem. Edhe shejtoni ka dëshirë që ato t'i futën gjenem. I thot ki dietari, thot ti, edhe djali shejtani, jeni bashk për të njerës t'i futish në gjenem. Edhe ti, edhe shejtani, ka dëshirë për shemë që këta njerës t'i futën në gjenem. Ju nuk daloki, as ti, as shejtani. Djetari i thot këti ekstremisti. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, një ditë prej ditëve qante, kaloi një kufon, një gjenazë. Mirë po ajo gjenazja ishte jahudi. Pejgamberi alayhi salatu wassalam filloi çaj. E pyetën shokët e pejgamberit alayhi salatu wassalam pse qan. Pejgamberi alayhi salatu wassalam i thot, qaj pse nuk arrita që këtë jahudin ta shpëtoj prej zjarit xhenemit. Allah. Pejgamberi ka qaj për jahudin. Pse nuk kam pas mundësi që të shkoje të thire në islam, të shpërtoje për zjarit gjenemi. Atere se di që ka i thot ki djetari? Thot ti edhe pejgamberi nuk jeni të njëjtë. Nuk jeni taborin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shif që farë gabimi i bëjnë këtë rinisë. Nuk e përfilin argumentin e Allahu Gjellësha. Nuk përfilin asë një porosi për nga meri të lehi sëratë për sëratë. Për atë shkak që u thash filim, keni kujdesu esë. Ti shmangemi këti në gjëra. Së nësjelin dobi. Së nësjelin dobinë, vetëm nga tresë. Shembuj tjerë ka shumë, vlezë. Po pa tjetër edhe një di do të va tregoj, edhe inshallah do ta përfundoj, mos bohem monoton, se ka shumë, është shumë i gjërë, që në kohën e pejgamberit ka ndodhur. Edhe në dërmjet ashabve, shokve të pejgamberit ka pasën për atyre që e kanë tepru. Jo në këtë mënyrë të ekstremizmit ne sot që e praktikon disa. Lizë, ta themi të vërtetën, ju nuk jënë atë numër shumë të madhë, vetëm pluhën ka atë madhë. Shumë numëri atyre nuk është. Por çka?
pluhën bëhet shumë. A e shihni u lezër edhe këto mjetet e informimi qka bëjnë? Nëse bëhet ditë kundi, krejt mjetet botërore e hapë edhe e shpërndarë. Mirë po qka? Kur bëhet diçka kundër islamit, vrasin islam, vrasin fëmijë, vrasin pleq, vrasin gra, mjetet e informimit të nuk ka jehon shumë të madhe. Këtë duhet të pranojmë. Mirë po kur bëhet diçka që vetëm e vetëm ta etiketojnë islamit. Unë në ligjrat e këmë thonë, ja këtu ja dikun tjetër. Ki islam dhe të vazhdoj. Ki islam dhe të vazhdoj e deri në ditën e kiametit. Ki islam dhe t'i përbalon gjdo sfide në këtë botë. Pse? U kom tregu se këtë e garanton Allahu Gjellësha. Këtë e garanton Allahu Gjellësha. Transmetohet për një ashabi. Wahb ibn Abdullah e ka pas emni një shoki pejgamberit alayhi salatu wasalam. Rëfen pejgamberi alayhi salatu wasalam di ashab i ka vëllëzëru. I ka bon vëllëzër. Ai është Selman Farisi, ju e keni ndëgju, se ka qenë persian, edhe Ebu Derdaj. Kanë qenë njerëz devotshëm. Mirë po, Selman Farisiu shkon një natë, një ditë, në shpinë e Ebu Derdas. Kur shkon të shpia, e shef bashkëshorten e Ebu Derdas, të leckosu. Veshjen nuk e ka pas në hije. Ebu Derdaja i thot bashkëshorte Selman Farisiu i thot gruës Ebu Derdas. Thot, qka është me ti? Thot, ai vllau yt është që nuk ka nevojë për këtë botë. E kalon këtë botë. Pas pak Ebu Derdaja vinë. Kure she Selman Farisiun për shëndeten, edhe mini herë jave ushqimi, se këshu është islami. Ja vëndon ushqimi. Të e shemo që ti keni ju, leze. Për qatë nëse u ka arë gjuhi pakës zgjohuni, thash është teme gjërë, po unë dhe të mundohem edhe pak dhe të shkurtoj. E vëndoj ushqimin, edhe i thot Selman Farisiu të fillo me ushqimi, thot unë jo se unë agjeroj. A e dini qka i thot Selman Farisiu e Buderdas? Thot unë nuk ha ushqim deri sa ti tulesh në këtë ushqim. Shumë konkluza mund në zjerim për këto, po të zgjatët pasane. Unë dhe talon shkur. Qka boni? Hule dhe Ebu Derdaja dhe filloj ushqimin. Agjerimi shkoj. Thot erë mbromja. Thot Ebu Derdaja tha mur abdis edhe të fale. Selman Farisiu i tha ndalu. Tha shka bon? Tha të fali, namaz. Tha shko flej. Shkoj flejti Ebu Derdaja, u zgju pak para mesnatës, të falen. Selman Farisiu i tha flej. U zgju një tretën e natës, të hetë gjutë namazi i thujnë asa. Mur abdes Selman Farisiu, mur abdes edhe Ebu Derdaja dhe vazhdojnë namazin.
Pasi e përfundu në namazin e diçka i tha Selman Farisiu e Buderdas. Shifni pa. I tha o e Buderda. Ndaj Allahut ke hak. Ndaj vetë vetës ke hak. Borç. Ndaj bashortës tënde ke hak. Se cilës gjë jepja hakun. Shif çfarë fjalë. Se cilën nëse marim ta analizojmë, në shkon djadullis. Nesrit, Ebu Derda e takohet me pejgamberin alejhi salatu e selam, shuf qaj sa interesant. Edhe i thot pejgamberit alejhi salatu e selam, o pejgamberi Allahu, mbrëmi e kam pas shokun vllahun tim në konak, në shpi. Ja rëfeu kreç ka ka ndodh. Shif, nuk ti përserisu një. Qka ka ndodh prej ushqimit e namazi i natës e kiqja ka thonën do të se Selman Farisiu do të se vllahut vetë. A e dini qëfar përgjigje i ka thonë për nga meri Alehi Salatu Vesel. Ka thonë Selman Farisiu e ka thonë të vërtetën. Nuk i tha se nuk e ka thonë të vërtetën. I ka thonë Selman Farisiu se e ka thonë të vërtetën. Edhe ne duhet t'i përmbajmë i kësa. Për ta kuptu këtë, do t'va tregoj edhe një shembull edhe të përfundoj se ka shumë shembull. A edhe kjo është shumë interesant. Ndo shta dikush e kam dëgju. Transmetimi autentik. Nga Enes ibn Malik. Enes ibn Malik ka jetu pi asave ma gjatë. Nuk hi së do një biografinë ati. Thët një grupin ashab shok për nga meri që kun të shpije për nga meri të alehi sëllatuse. Shkun të shpije për nga meri, ata kanë qenë tre veta, se të arapët mbi tre bojt grupë. Shkojnë edhe e takojnë një bashortet për nga meri të alehi sëllatuse. Edhe e pjesin për pejgamberin alayhi salatu wasalam, për ato punët private që i ka pejgamberi alayhi salatu wasalam. Kur i dëgjojnë këto fjalët, këtët njerëz që kanë shku të pisin, që i thynë vetë vetës më të menqur që janë. Edhe këto ekstremist mendojnë se janë shumë të menqëm. Tha, unë fali namaz tër natën. Unë agjeroj tër ditën se prishi. Çdo ditë. Njëri prej atyre tha, unë smartohem asnjëherë. Smartohen. Pejgamberi alayhi salatu wasalam të fjalët e këtyre i ndëgjoj. A e dini kur erdhi pejgamberi alayhi salatu wasalam e falenderoj Allahun xhelle shanuhu. A e di çka u tha atyre?
Ndëgjoni me vëmendje. U tha, Pasha Allahu, që i bon beje për nga meri alejhi salatu se. Pasha Allahu, une i nështrohem dhe jëm më i bindur të Allahu se sa ju. Allah. Dhe gjeni këtë fjalë shumë me vëmendje. Pasha Allahu, une jëm më i nështruari edhe më i bindur i të Allahu se sa ju. Dhe u dretu u atire. Qka u tha? Unë e fali namaz, por edhe flej. Unë e fali namaz, por edhe flej. Ati tjetrit i tha, unë agjeroj, por edhe qeli, e prishë agjeri. Ati tjetrit qka i tha? I tha, unë e martohem. Unë e martohem. Pasta e thot një fjalë shumë bukur për nga meri alehi salatu selam. Thot, en nikahu sunneti, fa men ragi ba an sunneti, fa lejse minni. Martesa. Thot për nga meri alehi salatu selam është prej sunetit tim. Kush largohet prej sunetit tim nuk o prej meje. Allah. U tha tu treve atine që ka nardhën të pisin për për nga merin, sa ata du ndalin më të menqur se për nga meri alehi salatu selam. Shifni më lezë, ne dalin më të menqur se për nga meri. Që të njerës që jenë ekstremist, du ndalin më të menqër se pejgamberi. Më të menqër. Gjene këto grupacione qire, që kanë etikete shumë të këqia, shumë të ronda, du ndalin më të menqër se pejgamberi alejhi salatu selam. Vëllezër, si më duket se tepër e bora, por pata dëshirë që të keni një huri rreth ekstremizmit. Por, ajo më kryesore që ju duhet të dini, edhe inshallah dhe ta përfundim, me një ajet kuranor. Suratul Bekara në të regon Allahu Gjellëshanu hu qëfar islami ne e të përdojnë. Bismillahirrahmanirrahim. Wa këdhalike gjaalnakum ummeten wasata. Nuk vazhdoj të poshtë sa jeti shumë i gjatë. Pra ndaj, ne ju bëmi juve një popull mesatar, një popull të drejt. E dini qka është mesatar? Islami është mesatar, një mesër. Ajo mesatarja është e drejt. A e dini pse është e drejt? Nuk dhe dalë, se më dalë prej temës, por pak për afërsisht, të keni ju qëfar islamit përdorni. Mesatarja është më e mirë kur praktikohet. As e vogla, as shumë tepër që i përmenda. Mesatarja është më e mirë. Ose islam të ekuilibruar. Qëfar islami e ku i libruar? A e dini pse? Allahu Gjeleshanu hun kitë këtë ditësi, kitë këtë kosmos që e shifni dhe që nuk e shohen. Ka dhane ku i libër në nartë.
Çfarë ekuilibri? Sa planete ka vëllezër? Me miliarda kur t'u them unë juve ju habiteni. Çfarë ekuilibri ka vu? A ka vu policë Allahu xhaleshanu atje? Ai sistem i ekuilibruar, ai sistem i tokës i ekuilibruar, gërkon edhe prej neve një sistem të ekuilibruar. Që që kjo është? Se dje e kuptu. Sistem drejt ka vëndu Allahu Gjeleshanu në qilë, sistem drejt ka vëndu në tokë, me krejt gjalesat, kryesat që i ka bu Allahu Gjeleshanu, gërkon edhe të ne të kemi një ekuilibër apo një drejtësi. Islami është. Vlezër, e te provëm, dëmës. Po ishala është e përdovinë të ujë. E lusë Allahu Gjeleshanu. Që të mbajmë një islam të ekuilibruar. Të mbajmë një islam të drejtë. Të mbajmë një islam që të kjellë lakmi edhe këta zvisran. Të mbajmë një islam të marin shembuj prej njerë. Të mbajmë një islam që të kemi dashuri me zvetë. Kemi një islam, ta dum babën, ta dum nënën, ta dum vllaun, ta dum motrën, ta dum farefisnin kret. Çka islam është? Jo atë islam që e përmenda që mendojnë se janë islam, por janë larg islam. Nëse ata mendojnë se janë afër islamit, unë u them prej sot, se ata ekstremisti janë 1 milion kilometra larg islamit. Jo një di mi që, qinë që minë shërë, jo, milion largë jo për islam. Për aqkak, ju rinisë të indëgju, të janë argumente shumë qarta edhe decide. Të menë një shembu, model, jetë, për nga merin alë, salatu se. Allahu Gjeleshan mu është për bleftë, Allahu Gjeleshanu është përbleft për durimin që patët. Allahu Gjeleshanu hu rinin tonë u dhëzoft. Allahu Gjeleshanu hu familje tonë u dhëzoft. Allahu Gjeleshanu hu është përbleft juve që jam mundu mërënda këtin e di muajve të tregoj islamin, por unë s'kam fol asë gjë për islam. Tjeni të bindu. Se islami ka shumë. Vjen keqë pëse nuk kumhi në mrekullit e namazit, mrekullit e abdesit, vjen mrekullit, këtë mrekullit janë shumë të hatashme, që sot shkenca botërore kineze e ka vërtetu se abdesit që farmë dhe kurri i paska. Këtë vjen keqë pëse një kam thonë. Por, inshallah, me shpres, do të takohemi ndo një herë tjetër, inshallah, Allahu Gjeleshanu u shpërbleft të gjithë. Allahu Gjeleshanu u këtë islam e ngreft në atë pediastarin e më laqë ka nevoj njeri u tjetë. E lusë Allahu Gjeleshanu u që kur dalim prej kësaj botës, dalim me fjallën e monotoizmit La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Allahu është për bleft. Tash do të avojmë edhe një ilahije dhe pastaj ka poeti edhe një poezi të thetë, të folet. Inshallah do të përfundojmë, mendoj se keni ngjerë të kënaqur. Një gjë shpirtin më rëndon, nuk e di asve çka ka. Shpirtin më rëndon, nuk e di asve.
shkakam. Lutem Zoti trego zemrën tima kam i man. Lutem Zot mu tim trego zemrën tima kam i man. Mu gjunahet kan boven, nuk po mlon Zot me të përmend. Mu gjunahet kan boven, nuk po mlon Zot me të përmend. O Allah ti që jep jet gjallma zemrën që m'ka vdek. O Allah ti që jep jet gjallma zemrën që m'ka vdek. Asun gope nefësim me mëkate dëfrim, asun gope nefësim me mëkate dëfrim. A nuk erdhi koha ma me u pendu me lotu qam. A nuk erdhi koha ma me u pendu me lotu i qam. Ban gjunahe në fshetësi dhe me ndona s'kushte gjunahe në fshetësi dhe me ndona s'kushte di. Hiq prej Zotit turp nuk e që të sheku do që je. Hiq prej Zotit turp nuk e që të sheku do që je. Të nderuar xhamat, kjo është një biografi për Hafez Jusufin, por në formë poezie, sa të pak të njoftoheni për jetën e tij, për shembull ditëlindjen e kështu me radhë. Hafez Jusuf Efendi Jakupi. Ishte viti 1963, një ditë plot freski. Familjes Jakupi ju zbukurua ajo shtëpi që me tetë shkurt u lind një fëmijë. Tetë shkurt një ditë e madhe e shënuar, për familjen Jakupi do të mbetet e paharuar, që për lindjen e djalit shumë janë gëzuar. U gëzua shumë nëna Safie, me foshnjën me aron plot shije, që e freskoj shtëpijin si dafina me hije. Babai Muharem, i ndershëm dhe familjar, nga lumturia që kishte mbeti pa fjalë për lindjen e foshnjës që ishte djalë. Babai dhe nëna farefisin e kam ftuar, me emrin Jusuf djalin e kam përgëzuar, dhe me tekbire Allahun e kam falendëruar. Nëna Safie punëtore dhe bujare, e rriti Jusufin dhe mësonte me virtyte fetare. Babai Muharem, i respektuar për çdo tetovar, e mësoj djalin me shumë vlera fetar. I mbushi djalin 7 vjetë klasës parë ja filloj, dhe 8 vjeçaren me suksese mbaroj. Jusufin, qështë si fëmijë kishte mësuar shtyllat e imanit, dhe i filloj me mësimet e parat Koranit.
Te xhamia e pashës ai shkonte me shumë vullnet, sepse për atë Kurani ishte prioritet. Dhe që për Jusufin prioritet ishte Kurani. Vazdoj hifsin të mula Mahmud Aslani. Jusufi i sjellshëm Kuranin e ka memorizuar me titullin Hafiz i ndershëm dhe i zgjuar në shkollë të mesme në Tetov është regjistruar dhe në Damask shkollën e mesme ka vazhduar. Në Siri në Damask gjuhën arabe mësoi, shkollën e mesme dhe studimet e larta i mbaroi. Në vitin 1985 me shumë sukses diplomoi. Hafiz Jusufi 22 vjeçar djali i ri me zgjuarësi dhe me shumë menqëri, studimet e larta i mbaroi dhe diplomoi në Siri. E gëzoi babanë, nënën dhe familjen në përgjithësi. Me diplomë, me tituri, me stjelje dhe modesti, në vitin 1985, Hafiz Jusufi kthehet në shtëpi, i mbushi familjen e vetë me lumturi. Te xhamia Muharremçe, Hafizin e kanë propozuar, si mualim më synëdhënës për të kontribuar. Këtë propozim Hafiz Jusufi e pranoj, generatët e reja në të toftë i mësoj. Këtë punë të madhe, me përgjithësi që e mori, bi 30 ditë generatët të sukses që minëzori. Hafiz Jusufi, bur, besnik dhe bujar, prej vitit 1985 e deri sot është mësynëdhënës dhe vizionar. Në qanin Muharremçe duan shumë qytetarë. Hafiz Jusufi, zemrë dhe shpirtin islami ja ka kushtuar, dhe për këtë, Allahu e ka përgëzuar, me një krua të ndeshme ka bashkuar, dhe në vitin 1992 me bashkëshorte është martuar. Bashkëshortja Ramizë Hoxha, një krua besnike dhe bujare, në Hafiz Jusufi një familje vizionare, me shumë vlera dhe virtyte fetare, jetoj të lumtur me dashuri morale. Të lumtur së bashku me islam duke jetu, Allahu tre fëmijë të mbaru a ka dhuru, dhe ata rrugën e babait dhe nënës e kanë vazhdu, për mësim fetare dhe shkencore, ata janë duke studiu. Hafiz Jusufi, studimet e larta i bëri në Siri, Ramizë Hoxha studimet fetare ka kryer në Turqi, vajza Hafsa shkencët islamet teologe në Maqedoni, djali Amari studimet i bën në Aman, Jordani, dhe djali Suhejbi studion në Universitetin e Tetovës për mjekësi. E pra, kjo familje tash është me plot merita, që në shtëpinë e tyre islami shkëlqen si drita, familja vizionare me plot autoritet, nga shumë besimtarë ata kanë në respekt. Hafiz Jusuf, efendi Jakubi, me menqëri i lulëson, si bleta mbi çdo lule që fluturon. Hafizi e shpërndar nektarin e tutoris, fjalët e Kuranit mjartin e mirësis, fjalët e këndshme si trëndëfiri me metale, që e shpërndajnë aroma në fusha e mare. Hafiz Jusufi, huri matur me plot urtësi, e kanë ftuar në Oslo dhe në Sanes në Norvegji, në vitin 2014 dhe 2015 si imam ka shërbyer. 27 orë i vitit 2017, dita e mërkurë, Hafiz Jusufi e ka ftuar xhamia Nur, xhamia e bukur Nur në Shqip që e trit. Hafiz Jusufi me dashuri të madhe kanë prit. Hafiz i nderuar, me urtësinë e tij vizullon, nektarin e fesë islame bukur e shpjegon. Hafiz Jusufi në xhamin drita di muaj qëndroj, me moral dhe urtësi islamin e shpjegoj, besimtarët në membrik shumë i gëzoj, dhe shumë zebra në qytetin Lucern i bashkoj. Çdo gjë në këtë botë fillimin dhe mbarimin e ka. Ashtu erdhi koha edhe me Hafiz Jusufin në nda. Ai do të shkon dhe do të mbeti më të zemruar, por në zemrat tona do të mbetet i paharuar. Unë, Ahmet Poeti, për Hafizin këto vargje kam shkru, se ai gjithë jetën për islamin e ka kontribuar. I lutem Allahut se bashku në xhennet më u taku. Selamu alejkum. الله يشفر بلفت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.